Këshilli i Komunës së Gostivarit është shembulli më i mirë i demokracisë, jo vetëm për institucionet brenda qytetit, por për tërë shtetin në përgjithësi. Gjatë këtij viti u treguam konstruktiv sa herë që ishte në pyetje interesi i qytetit dhe qytetarëve. Zhvilluam shumë debate dhe shkëmbyem edhe kritika, por kjo në kuadër të respektit të mendimit ndryshe. Me këto fjalë, kryesuesi i Këshillit Komunal në Gostivar Valbon Limani e përmbylli mbledhjen e sotme të këshillit ku votua unanimisht edhe buxheti për vitin vijues. Ai shfrytëzoi nga rasti për të kërkuar falje nëse gjatë kësaj periudhe padashëm mund të ketë gabuar ndaj dikujt, ndërsa uroi që viti 2023 t'i gjej akoma më të bashkuar sa herë që do të jetë në pyetje interesi i qytetarëve. Viti 2022 ishte ashtu si që ishte, për disa i mirë, për disa i keqë, në përgjithësi kishim të gjithë të lashe. Mendoj se si këshill ka pas një mbarvajtje të mirë. Unë si kryesues këshilli desha t'ju them që shpresoj se viti 2023 për të gjithë ne do t'jetë shumë më i mirë dhe shumë më i sukseshëm. Në vitin 2022 kemi pas shumë debate, mos them përplasje, kemi pas kritika ndaj njëri tjetrit, që është shumë e shëndetshme për një demokraci, dhe mendoj se kështu duhet të vazhdojmë pa marrë parasysh se së fundi mendimi ndryshe duhet të vlerësohet. Ndoshta në momente caktuara kemi gabuar ndaj njëri tjetrit, unë në emrin tim do kushtimisht të them, të kërkoj faljen që ose kam gabuar ndaj kujt do qoftë prej jush në vitin e kaluar 2022, do të presim 2023-in me shpres për një vit shumë më të mirë në të gjitha aspektet dhe shpresoj se një vit në të cilën gjithashtu do të tregojmë të gjithë konstruktivitet dhe të gjithë do të kemi të njëjtin qëllim të punojmë për të mirën e qytetarëve të cilën na kanë zgjedhë neve si këshilltarë. Për sot, desha t'ju faleminderoj shumë për konstruktivitetin e të gjithë këshilltarëve nga të gjithë partitë politike dhe shpresoj se me këtë ne kemi dërguar një mesazh shumë të qartë të gjithë komunave tjera, po edhe shtetin në përgjithësi, se si mund të funksionoj një demokraci e mirëfillt. Ndërkaq, të gjithë këshilltarët komunal kanë zhvilluar një aksion të përbashkët që ka për synim të gëzoj fëmijët e familjeve me status të rrezikuar social, duke ju dhuruar atyre nga një pako të vitit të ri. Kryetari Limani tha se bëhet fjalë për rreth 120 pako që do t'ju ndahen fëmijëve në prag të festës së ndërimit të moteve. Ne të gjithë këshilltarët patëm një aksion në të cilën u dakorduam që të mbledhim të holla me të cilat do të blejmë pako për vitin e ri për të gjithë fëmijët të cilët janë në rrezik social. Dhe sot pas seancës me koordinatorët e grupeve apo me nga një përfaqësues nga të gjithë partitë politike dhe nga të gjithë grupet të njëjtat do t'i shpërndahen fëmijëve të cilët janë në rrezik social, bëhet fjalë diku për afër 120 pako për vitin e ri. Kjo seancë e këshillit komunal e fundit për këtë vit u përmbyll me foton e përbashkët të këshilltarëve fiks para fillimit të aksionit të shpërndarjes së dhuratave të vitit të ri për fëmijët të rrezikuar social. Kujtojmë se Komuna e Gostivarit gjatë ditëve të fundit kanë dhënë dhurata simbolike edhe për kategoritë të tjera të qytetarëve, përfshirë këtu shoqatat e personave me nevoja të veçanta dhe fëmijët me nevoja të veçanta në përgjithësi. Fëmijët e familjeve me status të rrezikuar social dhe fëmijët e komunitetit rom, të cilët po ashtu bëjnë pjesë në grupin e fëmijëve me rrezik social.